Edirama pritet që në shtator të kryej një tjetër ndryshim të ri në qeveri. Kështu thonë zërat brenda mazhorancës që i referohen një qarkullimi emrash të ri në disa dikaster të rëndësishëm. Sebepi i këtyre ndryshimeve thuhet se do të jetë një emërim i pritshëm i Igli Hasanit në kupolën e OSBE-s, ku siç duket është arritur lobimi për këtë post. E në këtë rast pritet që në krye të diplomacisë shqiptare të emërohet një emër i ri që vjen bujshëm nga katedrat e universiteteve më të rëndësishme europiane. Po qarkullon në këtë ditë emri Lea Ypit, që është profesoresh në London School of Economics dhe filozofe e njohur, autore librash. Madje autobiografia e saj është kthyer në një bestseller, e mbështetur edhe nga Edi Rama, që ja ka dhuruar librin personaliteteve të larta në botë. Për zonjën Ypi është folur se Rama e ka menduar si një pasardhëse mundshme e tij në Partinë Socialiste, ndërkaq një dikaster që do të ndryshojë menjëherë do të jetë Ministria e Brendshme, ku po përflitet një prokuror i njohur për ta marrë këtë post së shpejti. Ky emrim do të mbetet sërish në kuadrin e një ministri jo politik nga PS në kuadrin e zgjedhjeve të reja. Ka zëra për një ndryshim në arsim, ndërkohë që po flitet për një dikaster të ri që të mbuloj çështjet e diasporës. I gjithë operacioni pritet të kryhet në vazhdim e analizës së qeverisë që do të mbahet këtë fundjavë në Himar, ku Edi Rama do të flasë për një rifreskim të kabinetit, jo vetëm në rolet e ministrave, por edhe më gjerë. Ndërkaq ka nisur një diskutim i emrave që po përfliten për kandidat për deputet, ku zërat janë për një rinovim jo 30, po gati 40% të listës aktuale. Ndërkaq ish ministri i Brendshëm Toland Balla, që sot është ministër për marrëdhëniet me parlamentin, po përflitet sërish për një post të rëndësishëm.